Koka koha mirë sot, shumë pa lidhje. Tash unë i thirri edhe ta ndreqin kuhën për 100 sekundit. Pa me Përse thirrësh. në unë thoni pishkëqin se të punë për dure. Po, valla. Se shka mo? Qysh që ka bërë A, qysh që kum bo ju? nona, Ja, pinin që ta kanë zoj nuse. nona është të të martu. Qa ki zonë? Po nuse i ljop. E kum thirr kuc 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 Se kuc. ku ka i dhe nuse që ki zonë? O ljop, o i ljop, o pasha zotën që ky edhe nusën kom i prish. O, bab, a Se tha, s'ka a tha faj. e vet, a tha e vet ta ka zonë një nuse. Po, Ku ka i ka e që ka zonë? S'ko ona? faj se kejti ka nik, s'ko faj i shkreti. jo tushi bobit, ti s'ka ke kotu në ngu, hes neve o birë këtë qa folëm rrugës. Ja ma, diçka tjetër kam. Kuku, që ki ngesht? Ha, Kuku! pa ka ngën qeni. Kush? Qeni, Cili? Sejda. Po e pse o birë ti? Hajde. Jash njëse që janë të gishtin nguja. Sejtë si O, jo, fole. jo, po, zhdipe. He? Jo, një qila me hongë. E ty i qitë, pali që ka do gisht jam, si na i farë që bobe, Sallon. edhe ka hongër. E që ki është njëre, të ka hongër qeni edhe ki është o Pa, birë. s'më ka hongër shumë. apo. Unë olla e heki gishtin komplet. Jo, e ma, ma, mos e heq, mos e heq, le tushi bobit. Më e këtu mi s'koja këtë budallica në sytë këshyrin me t'hin dën me t'hin vesh. Diçka kohëve të fundit që i të mu ly fort. Una, Po, valla, Halil, ka i vetja në qef. po, valla, s'kam Ane, faj. no, është minjë. Edhe tash, Halil, tash po shkoj me lyp nuse, me ja bo djallit banketin e Po, ketë. ky, ky mu tyve, a qa kena vol në rrugës? Qyre, qyre Halil, me pa njeri mu për shembull, Qa keni bo? kështë të gjëgaft pislav thot, ku është juve mi u lona restaurantin, Ja, apo qështu kur- çfarë ti më re? Ja, qështu kur të E sheh be, qështu po të pa bëj ja, ma për me të zoj. hep restaurant. Qy, ku mos E, edhe qa këtu keni punë fol ma që ja rrugës? kum vjedh asojna. Pse, i lyop mja vjedh këpuca. Ty ja kum vjedh se shumë të mira, Halil. Kuku nona e. Ishin ortopedike. Qysh të do të thojshin. Këpuca gjimnastike. Gjimnastike. E, ka i tonë që- e ka i tonë Pe që- bajshin yllin vet këtu. Allah hile, Po. vesh, vesh, vesh mi jep një Veç droa. mi jep një troa, veç ku peshish e yllit. E, Po. po ngor kush. Asi, Ne. e ka A i e tonë- din e ka qa i kena tonë që- fol në rrugës dhe Po, po. Hajde, çka? Nesër kam me ra shi, e tani bo dill dhe pe. Halil. Halil. Ngëm, ngëm se nuk den. Kë që ka të din, kë që ka që fol. Se po kohën. Pasha zotën që ky mo moni se po më dhimet që e qik për kanë janë të e jep. Kush? Ha, jaran, jaran. Çka o birë? Kush unë i folja më daj. Ku je fort o Ku birë? dush pasol. Po më hangshën buhet o birë, ho. Halil bre, pse bre se sa herë nisëm qështu me bërtima, me piskoma, me Ja, Me të gjithë, rrehme. ja, sa herë nisëm na me Me bërtim. bajrama, me vitri, me ku do që të shkojna, ku do që të shkojna, na bërtime kim. S'ke bajram sot, be. E pse o birë? Me hongër. Po ha o birë edhe që so bajram. Ka jetë, s'ka. Tash, Bobi, Bobi. Bobi. Ku e ku Me kam po më rënë ti që po më thu babi, zbabi, mami. E posh në televizor, një qik e thërke dikën, në zdi tash, aj, u to ke shumë ma i ri, mu kon Bobi veta mu, nuk e di, thoj ke Bobi, Bobi. Pi sot kam thirr Bobi. Më s'ka bëtu që bobi mu më thirë Bob. Unë jam Boba. E këtë gjuarët këngën e unikatilit. Po qa thot ai për vlla? E, qarë thot, qarë thot. Nëse ke menu që ti mund më shty me mu, Je tu ga. ti, po, sa që të provon që ti Ki mund më shty me me mu, ti dështu. ki me dështu. Qarë. E kupton më vlla? E kuptoj, e kuptoj se. Dëgjoj pak, Jo të më këshyr programet televizive të Shqipënisë. dëgjoj pak këngët e Unikatilit. E ke dëgjuar atë E kam të dëgjuar. Hysenit. E kam E ke dëgjuar. Shëne rrugën, shëne rrugën se u bloku. U bloku. O Hysen, dy lidhje me i hëp si ki. E, tani mas nej Halil nuk ban se ajo. Mikrofoni me akullore tu ka përzi. Baba Stana. Baba Stan desa. Unë s'pshu rren Shka, ty po, hiç. As që shkoj me ta godit restorantin. Baba Stan. Ku ka shkon ti? Ku nuk shkon ti? Baba s'ka. Ku nuk shkon ti, nuk shkoj në shtëpi. Lup. Qa ashtu? Çka do Baba Stan? Baba Stan des. E ku do zoti me apshtu më Allah. Me dek. Pse Halil po thu me dik ti? Des, des, oj, nejse jo jeni ma mrapa. Ju vëlla, unë jam ma përpara se ti apishe. Kjo është en. Unë jam tash përpara teje. Kjo është si e para no. Me një lëvizje. Më shurdhëfsh bre Halil. Lup. A din si ato që janë, është për shembull katror, edhe e ka një makni. Lëvize vetë, ke mundësin ta lëvizësh vetëm një laps për mu bë lug. Në, e, mos e thot. Pas këtë temperaturë. Pse? Po flet pa lidhje pasha zotin. Hu! Hu, kamion! Hu! Hu! Halil, Këtë pse tren? si tut na treni çka ju tut na makionav? Kujna? Makionav. BMW-ja jem. Aha, e juat jam. Unë me kum prodhu. Zuj. Qyre, nuk më fole shumë për qatë qikë, bre? Në me ka zonë kush ajo qikë, hajde mo. Pa ti Ajo. do të më interesu ai dio, jo unë. Shuj po. Noni, Alen. kush është ajo qikë? A po pret tash poshtë. Ajo ish, adin, i kish dojta ajo ma holla atje poshtë. Po. Tash kesh një ditë me pi kafe. Që që. Po se adin një ta që e kish rrej, po ja, atë grum. Ja, ja, ti më një, ti më një një krejt këtë çka janë Po. zezat, edhe çka s'duhet me një ti një. E njëta që e kish pas rrej edhe, adin për me Pse? shku pak me, me, Pse me e ka rrej? fol. Pse e ka rrej? Që le bërgojnë, ku pe di unë pse e ka rrej. Ja si budallicë si ti që po trej baba. Edhe, A pi E lypi, Ja, e lypi. E lypi. E lypi. Kur më ka rri mu baba jot kur? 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 Çdo sabah. Kur hiç? Edhe halil e njëta që e kish rrej. Di qysh më boni marak, thash ai çka i ta këqyre, Po a dhe dina mi është pa, mirë. Po a dhe ka se i pështuar di ju. dhimë qysh janë. Po e di, di. Edhe, halil kur shkova atje, a- e kish pas synin e ajt që kaq. Mm, Po i shkon ajo misa vetë, që ajo që i kodojt aty, i shkon tu e këqyr. mm. Që duki bob. Ku bre peshe, Jo është peni. i shkon tu e këqyr. Edhe mu dok shumë që ke mirë, edhe i thash, a, a, i, a ke gjetë, i të qika, ajo tha, ju, valla, tha se kum gjetë, Sa tha jeti se... koje që e ka gjetë. Shile bre gojen, Balbeti. a ke gjetë, tha, ju, valla, nuk e kum gjetë, tha se pak e ri. Thash, po, thash, me, me am në gënd diçka, tha, he. Thash, e kam një djallë që se ka kush. Kush, hish, thash, nuk e ka atë djallë. Thash, lumi unë i lumi, lumi unë e i lumi, qëfar djalli kam unë. A sa vjeti pa të e qika? Valloj, për vjet nuk e veta, tosh. Qysh nuk e veta, no. Nuk e veta se A- tosh a nëse jemi një post- njeri e dashuran vjet nuk i këqyr. Ajo mi pos non 40 vjet, unë unë 17 qysh i vje kjo. Po qa ko lidhje? Që më çka Qa ko lidhje? Po dhe, u mrit ba. Kryesorja e ti me e, kriju familje. A për një po. Zuj. Pasha zotë si e mirë. Pse? Po nga më qërë unë në qëtë punë s'jam të mujtë me marrë për të serioz. Kon. Që të farë pune. Që? Kush kjo punë kryno? Jo ty serioz, o, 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 i gjopë se po të bi flakaresh. O bob kjo punë kryno? Mhm. Ti s'ka shki nuk ish ka as dot. Shka shka shka. Kësh, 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 ka. Bob, ka nis- nuk Ja ke nisur rësisht jetën Po, fol. jo, po, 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 nuk ish ka e zgot këtë punë. Kjo kry mo bob. Ngëm. Ha. A E kryme për po, a e kryme për ju? Për po, për po. Për po, dy vu. Zuj. A deti është me shku unë një herë aty, me fol, me burra. Ja, ja, e kom kry one. A je sigurt Po e Zuj. shumë jam e Me burra sigurt ki atë. folon, ha? Ngëm. A? Me burra ki folon. Po po, ajo që ka tha po, po, a dim po, tha pe du shumë. Thash, a ki qef me po, tha jo mëre jo, tha se shumë, tha e kum pas po, më tha një herë, tha shumë më ka pëlqy. Garant pa ka bëhet video në TikTok. Tash nuk e di, Desh, Desh. nuk e di. Halil, ama ajo çika i shkon valla bukuroshe edhe di që shumë pëlqej, që kujdes ke thash sa herë të më rredhe ti thash ndoshta edhe ajo kujdesi që për mua. Ma shumë për vete e ku marrë se për to. Ngëm, qysh be një, një nuse, për, për kane kane keni marrë qatë nuse o burrë. Për mua, ama me martu tushin. Ku, ku në una jam. Ngëm. Me shku po shkojna, po shkojmë dhe në bankë një herë. Po shka. Po, valla. Te këshyre me marrë një kredit të mohet se nusja, qa qa më the që kish lyp nusja. A, po, qëre se kështu e Po. harru ma të rëndësishme. Çka dej ka Halil, ku, a dim fola me atë çikën, ajo çika tha, po, ajo nuk më qiti kusht kur gjo. Po kjo shkeka, kjo se lyp rrej, halo ma shumë lyp rrej. Se e di unë, ai mirë ja ka bo ai që e ka E, rrej, se shka kjo ka do, fol shumë. hajde, fol. Që legojën ti? Fol shumë. E normal që sa herë të fol, mshoj, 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 mshoj. Qa, Grap! qa është? Së xixa që t'jo. Edhe? Edhe Halil ajo gruja po qota, po më thot, vallohi zoj, tha, na qitë mes e kina. Thash po, thash ani shyqyr që e keni, thash ko tjerë që s'kan hiq, Po, ko tjerë thash që s'kan hiq. po, hiq, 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 Po. hiq, hiq, s'ka. A, Edhe- Na, na kena se kena holla shumë. Shile bre gojen, bre mësë më qitë bre pi temës, bre në temë, Ja, bre mësë keni- më qitë pi shinav. Keni mi marrë në qafë qatë qik, po të kalë. Shile gojen. Edhe Halil që shtu ajo po quhet edhe po më qetë kusht. Po, kusht, Në gusht. Kusht bre, që ne gojen bre? kusht më Je bo qite. bajat me qëto mo. Po, valla, tush. Qa kesh të thonë? Ka qitë kusht. Më ka qitë kusht, kush më ka qitë kusht? Ajo më ka qitë kusht, unë i thash os po du kusht, ajo tha ja me kusht, ja hiq. Po, Ha. në gjove. Thash, hajt. Çfarë kushti? The qofën e shko, se ti s'duhet as nuk sa sen. Jo, E, po më, po më thet, ase... A të marrë për veti? Kanë. Po të bëj dy gra. Ku, ku, ku. Po si More, ajo është ma e re se ti, more, qysh me... Qa thojnë edhe në bodi i ri jam, që këshu A din qa thojnë tani? Ane u kry. Se s'po muj me përdor mos e, qatë mos e, fjalor se është shumë i keq. O, shumë i keq. Oh. Keq. O. A po flet? Po ti s'po m'len! Hajde, kallzon çfarë çfarë çfarë. Kesh të thonë, ma qiti një kusht. Po, E da. qaj kushti i shkon që unë e kësojna mja bo martesën e modhe, një dosëm të modhe, mja ble ato farsen, shka janë, Me me dinja, quni me. të një frizer, E bunketa? po dhe bunket me Kena bo. me hongën që bapa. Tha, do të me orë tha nusen me marrë, po, Kena me hongën që bapa në bunket. Yes. A jetu e një vizur. o, Halil Penja, E mo, jetu e një vizur. Halil nuk o faj. Llogaritë tash se sa s'kena hongër që bapa. Po po martohet më leo, pa ma mirë se me hongër që bapa i bjen, o budall. Kur shkojna në Faj, Prizren, kena me kare. hongër që bapa. Që kështu. O pasha zote. Nashta po të shkil. A di qysh? Ja, ja. Mos e pasha zote e merrnin qafë atë çik. Halil, tash, Lekit mo se ky çështë rren. Që O, i hajde. bëlldoha me përqafa qik? Pa pa ti kemi për qafë atë çikën Halil, të shibo. nga, se tash qëre, tash nuk e moj me lonën e djolin qështu. Unë e pe baj men, Halil që një dit, edhe unë, edhe ti kena me dek, Ma, më ku do zotë. edhe me kanë ko me mit kë. Amin. Ky vet nuk mund me rrnu. Kush i ban qi bopa me hongër? Jo, që Kush baba i ban s'ke ba kërkush. vo? Vo, po, bo. Kush i ban kush? Kush? Aja që e qika që e morëm tash. E tash Ngam Halil tash, une vepra. për mes me lon djolin keq, po duhet me menu ma ke, ma keqen. Delëm që kho. Na, Halil, na e kena familjarisht me jetu pak si pak. Pak si pak. Po, Kush, e deri kush? 150 Nga vjet zë. edhe desëm. A di shpia E bojna. po më tutna Po po më shkojna në jet bank. djoli vet. Po shkojmë në bank, pe marr një kredit. Edhe masi të Këtë marr fshin. Pa të fshin. Këtë papçën, A, të papçën. këtë letër të ban. Papç. Jo. I morëm qatë kredit edhe po shkoj të këqyrëm në soldor, ma anej aheng familjar, kështu për tushin. Po, valla, që Edhe ti mirë kryna pas karo. Unë e menojsha me bon dikon këtë, Ja, ja. në katon, a Ja, den, në sheher, në me sheher. ble një ase. Bob, edhe, edhe këngëtar kush me knue? A? Kush me knue? E, Për me knu, ta gjoj baba. Që nona? Je be nona se. Nona, Po, mos i... Zoja, a do mi prit musafirt? A çaje të dosh me bo? Përshëndetje si je, hajde mikrofon. luj mi knojna, qysh je, a je mirë, hajde luj mi Vallai knojna. nuk shkon Zoj. Pse? Ja se thonë qëre pas kanë rrudh fort, një djalë të hasretit, fort e pas kanë rrudh. Mirë, ti Zban. valla, po. Hajde, Ja. apo nisëm bro. Po, halel edhe një po ta tham. Edhe një po ta tham. Në listën e njerëzve që kam i thirr, unë e shkruaj. Ani të morëm një kreditin, t'i quajmë Po. letrat, letrat. Ja po, Bulldëskën e shurumetit, edhe bulldëskën e rumudonit. Ec të poshtë mes mi qërat gishtat, vetë vendosjem. thotë, thotë. Ule gishtin, ule se ta fej. Halil, Hmm. bulldëskën e rumudonit, edhe bulldëskën e shurumetit nuk i duk në shtëpi mi pos. Gëm tash, qëre, shkojmë në një herë na të morëm qatë kredit. Po. Po. E gjojmë Dy në e gjojmë një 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 sarant. Tani i han nivo, tani O, me nga, o, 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 març. E gjojmë një ras, një sarant. A tani e bojna Restorant. qasi, edhe e bojna listën. E baba vjen zemra tani? Ndarsëm. Mo, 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 zë, po, zë, zë. Oj, zë, mo, mo mos e gjujnë në në kënd të një. Shem! E stu si bobu. E stu si bobu. Se se më hangë. Kuku se k... Kanë po du me marrë të uhen, më rezët po një të e ditë në farë familje ku morë dhe në po du tjetrës mi janë zi jetën, a. Valloj, për vete ma shumë janë të e morë, nashta mi banë që ato punë të shpi se ja heka vet, marova vet, haj kuku për mu. Halil! E zë, e zë, a, a. A, kopi. E, kopi. Zikri. Ja, ja, zikri, ja, po kaki. Kaki, po ja kaki pi pëtën. Bane që aty mas banderi. Thirrëm tani. Ane, ane, hajde që dalë që një zonë. Ta cingrotëm. Bane, bane. E, mëre birë, mëre birë, e, mëre birë, mëre birë. Tash ko më në mush arum, Arum, trandofili. arum tushe. Arum, arum. Shiti tushit. Kaka. Kaka. Aj, zët. Si këkërdhia e ban. A ke Je, po? Halil të gjysh gjyna. Ja që mu më dhimet se ky lup. Dhe O i mu më dashtën. dhimet se o djali jetë. Po i dashtën o. Shumë I është dashtën o po hajvan. O lup. O lup. Ti Hajvan, a din Halil që është fjallë turqesht. Hajvan. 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 Se mbir hajvansin. More vallai pasha Zotin kam Që që pa tham? Më duket që kabllovikin pi hjeki krejt. Pse? Hiq hiq kabllovikin veç kam i la RTK-n, KTV-n edhe Klan Kosovën. Edhe RTK-n 21 shqip. Po bash ato i qesin filmat. Për me? Po ty be. E la kabllovikin këta programa tjere i hjeki. E pse Halil? Pse po se atje ajo të e një vetën turqisht të më fol. Qa ko lidhje Halil? Sa ma Ja, shumë po, gjuhë që të sa ma din, gjuhë, aq po. më, Po. aq më, Aq më, aq më. aq më. Halil. A e bone a birë? Ja halo valla, që që. Shukuq. Halil. E. Këqyre se tash është u orë zvira. Ngëm, zoj. Zoj. He. Oj, zoj jo! O he, bre, he, he, A po më bit ashtu po këshir Po ke ashtu ja kështu fakiri pse? Thash mos është me qysh është. Çka, çka ma që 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 ma? Diu. Ngëm. Ku ku zot far putolle. A kesh vllazën që e qik? Nuk e kom vet. A kesh baba i zuj? Nuk e kom vet. E ku në mot jem të shku në oj zuj? Nuk e kom vet. Më na na ku ku në mot jem? A e bana birë? Dil e rësë pak o birë, se dil pak e rësë. Po mo birë, mos u afro birë, se era po vjen. O birë, po mos u Dëshe afro bobën, birë. dëshe bobën. Shko dëshe nonën, shko Jo nonën, jo nonën, nona gjithë ka për qofë. Dëshe dëshe nonën. Zuj. Ah, Mos e ah, injoroj jo, birën. ah, ma, ah, gjopni, shko dëshe bobën atje tësh. Ua gjorni, Që? Për qa fe nonën, kanë do ma shumë? ty e. Ja, ja, mu, ja. Bobën, bobën. Se unë Po, të kom o, gjetë birë, Po nuse. mo, o birë, se era po të vjen. Po hajde bre birë. Të kum purë. Ta fos edhe njënë ishte. A, tush, tush, i pas ke stërpi kejt pantullat. Av, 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 kejt. Shit, i pas ke A bom. si e fshi o bira, a su fshive o bira. Ja. Wow, të busi. Po e po bre. Qyre kanë, qyre këna e thit. Qyre, tush, këqyre nona shka të mësën. A din se bojnë budoll ta i afrojnë një bombune për me të marrë me të shtin kerr. Thujnë hajde hin në kerr, Ko ta jap një... bandita. Ko bandita. Kerrët e zeza, kejt bandita janë. Po, Unë e di. bond, Qa që tja? kontrabond. Ku jetu po kerrë që tje bre? Ka lëshova. Hajde zuj, hajde zuj. Ju e lëshove valla ma që atje, se si e lëshove këti. O Halil, e tash... Që kini më në më se të kish ti kini zisht kjo rusisht. Valloj, Halil, nuk e Hajde di. zuj, hajde. Kesh të të vetë, po. Qa kesh të të thonë be Halil që aty? Ja, me, me shku, po, zdi. Jo, kesh të të thonë tash po vjen vera ka dera, ku e ki menën me na qu. Hajde në bankë me ju, zezu. Kë kejt budall, kë karshit kejt. Haj më det për mu më zot, ku, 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 ku më zezoj Hajde më zoti. trup. Jo. Halil, Ha, a të baj tëft shitoj gjuj atje mërin ma shpejt. ha, ljo, po i ljo. Pa, ma një ora be, a ma një ora be. Njeri këtu s'guxon tush as mendime me jop. Nëse ti jep mendime ti je gabim, nëse ti s'jep mendime ti prap je gabim. Po ina trup, hej. Jo, Hen. jo, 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 vloq. Po, Hen, po, hen. trup, trup. Hajde. O, s'mo e bo. Halil djolin kape. Shëndetje. Si kalot? Qysh je? Mirë se ardhët. A A jeni je mirë? mirë, a je gjolla je Mirë, shnesha? faleminderit. Ç'po Mirë se kalon? ardhët. Po mirë se erdha, mirë Qojnë jo. Mirë se Ula ardhët. petë, s'po shqoje. Faleminderit. Që unë të foli për tushin. Mirë se ardhët. Për çka erdhët zotre? Për çka Mu më rrej ndihmu? buksa. Vallaj, o jena o interesum ku ku më qetën pej teme kejt, ma valla. Që se unë, unë kallzoj. Për këto punë fol nona. Më shlegujën se të qita jashtë. Kur Kina ardhë mu interesu se unë jam të e martu djallin. Për hajrë ju ko? Po, dytë jena të Dy Për tjera hajrë të ju ko? martu një djalë. Jo, kjo djallin e vetë unë e temin, po një djallë. Që, që të mut. Edhe në këtë temin, unë Ha. këtina. Për Që për kjo hajrë ju gjykë ko? s'po martohet. Hajde, pash, faleminderit Hajde, shumë pash. goja të lumt. Faleminderit. E, qëre vallaj kina hek shumë na me këtë djalë. Disa Pasha kina zotin. Edhe gishtë ma ngongë qeni para një jave. Që, po, e ka hongër qeni bre të hongër. Fole edhe një herë me shkel me jashtë qes. U krynon, Apo dënuse? Që dënuse të... Më si legujnë? u kry bab. Qa ashtu? As u kry veç mos më pëlsen. Qa ashtu? Kina hek shumë me këtë mot. Pasha zu... Kina hek shumë. Se kur nuk u ratu. Ja kena marrë një nuse pej Moldavije. Iki. Ja kena marrë një pej Shqipnije. A? A? Po po, ja po marrë edhe një anë pej Shqipnije, po se dini kërkush jo. Moldavije, ma... Po edhe pej Moldavije ka pas një Moldav ky moti. Ua. Ka pas edhe një ruse. The ke po du bob si do ngjoni me ruse. Ha. Po, po ke që nuk mund në merrshin vesh. A din ajo rusisht ky shqip s'u kap ke Pak kërkush. që Unë tash si i pa një kishin ujë. fiksi, a din i rusishtës po... Edhe da dete i kishin ma ndrysh rust, a din? Kështu nuk po Qejz, veshin Për shembull, ata nuk kishin. Ju. Unë pa qejz nuk sën se marr. Ju. Ja. Çaj nuk çaj po, çaj po pishin se çajin, e- a din çaji i rusit, ata e marrojnë çajin, veç çajin e dike. Se për tjetër sen sen s'dike. E që tash nam ja ka gjetë zuja dikon, unë hala se kum pa atë nuse. Unë e kum Ja ka po. gjetë. A ki me Ish fjetë pe ti a rri. unë e bo me atë nusë, shë po të mire po? Unë e kam e flejt. Po a? Po. Edhe unë me ty ty be. Po, hamomin tem ti flen me bobën tanë se ti e tranën të Ti shkrive. mo me neve s'flan o bje, ti ke me shku te nusja jote. Po, bre me guxu me fjetë me to pa juve. A ne, që qysh me neve? Nëse kjo është mbledhje familjare në shtëpi, mojna këtë mbledhje familjare na dy, flasim pak. Se vi që dy e unë. Edhe ti. Nuk flej me tonë po, A ku ne ju. tu shi babit një herë të Na, ti e po martojna. të kështu na dy edhe kjo. Dhe Po, me na dy edhe kjo, Po. po, se, o, s'pa plana, E shej, di, se, e mos di. tani. E kështu jaron, jam se, na që shtu jem të budallëm, pe tem e dolëm tem. S'ka A din problem, jem mos të jam pakapshëm, të papërthekushëm, o burr, kërkush nuk mund me na ron fije. A di shka? Na jena shumë, mu veç pak vetëm për diçka. Unë e ty kejt historinë kur ka lind Halili, kur ka lind. Je veç mi vetë, qysh je a je mirë, kjo ka me të kallëzu edhe qysh u kon kur e ka pas një grip të pula. Ka gat merru ku në gripi Që? pulava. Që? Po u do t'ke veç kallamash me hongër pa me mu hek gripi. Po, mu bo si Po, pulë me. A shkojmë hajmë bukë dhe se të kallëzojnë historinë se kjo. Jo, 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 se s'pja kallëzoni, do të se gati zoj. Ja, se shumë gallë. Gallë. Shnë është ndaj herë tjetër. Hajde se na ja, kësaj kur vina din. përdorës ma jeti këto. Po, këtu, E, këtu. E kur kështu, vina sa din. përdorësëm, këta Po, ne me knojnë përdorësëm se na tani orë. dikur unë e lodhë. Në qëre ti, emrin që pote? Alban. Alban. Alban Skenderaj. Ngëm. Kush është tani? Që është kallëzova, i kena zonë nuse ma në fund. Unë atë nuse... Ajo hala ka se- ikë, nona ka zonë. Për As- hajrë ju ko? Nuk janë gjë boben, as nuk janë gjë nonën. Kërkan s'janë gjë. Kjo u merë. Janë gjë nonën e bobën, veç atë çikën e një. Edhe e një, a din gjyshin e vet. E kish pas rrit që se po të kallëzoj ashtu se e sinqert kam qef me bo, s'kam qef unë e hiq me rrej. Po të kallëzoj tash nita lajm, si u qova në mëngjes. U zgjova në mëngjes. Nuk dhe- ka për të interes me të bu. Shile goje. Vallai s'ka A për- po të intereson? Jo, jo. Ta dheza. Po, a peshe pe intereson. U zgjova në mëngjes. Edhe pastaj e posh që e, një kojshi e kishte rrohur gruan e tij. Po, dhe pastaj e, unë kur e dëgjova lajmin, oh, u shokova. Edhe shkova, thash, hajt ta këqyri, ma shumë kisha isha e interesume, o budo. Isha e interesume, më Pak se gjel. qitni që to be me pagu se s'kena, por e sot me viti. Këto I e kena ka veç vesh- restorantit. Këto e ka... Le gojen se s'kena. Këto e ka Edhe pe shkova- shtëpisë. Edhe shkova me Shkruaj vetë, për shtëpi. qysh je, kur ja kom postu një që ka qëtaj. Më dhem se A, unë dhe e pak. disha dhimtën, e disha dhimtën teme, disha qëfar dhimtë, aj, më duaj syni që kaq, se ditën atë më reky mu. Ose intereson i gjo, po Më shile gojen, po të tham. Edhe shkova, hajte këqyra, dhe kur pesha ajo qika i shkon aty, e mirë, e Na qoj duhet fjellshme. qoftë dule, s'ko ja kanë. Edhe thash, masi a din, E, ajo kështu. qika e mirë, haj, thash ta... Sa veti zanë këtë restoranti? E, Ky lloj restoranti nxën 30 130 vet. 130 vet, po dhe po. 130 vet. I kem e, restorantin për të gjitha llojet e eventeve. Po, a. Po. Po, po mu isha o synet më bon shlirë ti. Po do të dyjet për i herë për krym. A ban kështu, sikur me një gur me rrok dy zëgj. Po, mundesh, Edhe na, edhe mi martu, e shembull aty mi shkru urime martesa, tësh, Edhe për urime- fundin klopa, urime edhe sunetia. Bob, Po, mujna aty vazhdo li. jam. Qysh bo, boba, ma ti u bo, indi Po u. ma rroba, po ma nesër Hajde, shkoj. Ju. Hajde se e kryve, të jo, prej. Hajde po jo. Zuj. Po hiç. U, unë së qurën do me martu hiç, unë të shtë tam. O, ti. Unë jam martu. A m'keshin, po. mu s'më keshin, mu. As mu s'më keshin. O, shu e burë. Kallzoma, ku kam ulur në menusën. Qaj vend po më duhet, po me ditu. Po, që mujna me vazhdu? Hajde. Ku më vazhdojna? Ha, shtua. Që, Po, këtu po. e ki? Shuj! Hajde këqyre. Qesa është di? Ua! Që, këtu e ki? Vendin? Ku e kena morë në qafë qatë qikë? O pasha zotin në qafë kena me morë qatë qikë. Edhe pse po më duket pak e dyshim, po... Jo. Oj, no, që shko ka që si de. Kështu e mojë është parë të Lyje që qekin. Që shko, kamarieri mi lu që qekin, e budalla. Qa më ke ullë të nga të grusë, dilëm kënena. Po. Hajde, dilëm që. Po, zëre. Që ky veni do me thonë, ke i... Qifti të ri, nusës edhe i dhondrët. Qu virë. Pse? Se unë jam këtë qu. A, unë Ti nona ki jo. jo. A jo, rri këtu pa juve. Po qu o birë se së më zanë, o birë. Më zabe që shio. O më hongë. Ja, ky që- Nale mo ki def, nale mo a def. Qyri vanë. E ti po çfarë vathë? Allah ide, më jep një dy që si vathë, që në gjithë zujës. Po, jo, po, sa E me. problem. Po, E, kështu. Gjeta vas përdorë. Po, përdorë, së mi gjete Ja, vathë. i gjeta va. Ja, i gjete vathë. E kështu. Ja, i gjeta, Moni bre mos bani zhurëm. E, o po zekrat më buhet i kështë pos bre birë. Ku, mo o birë, rri orë. Hajde, të kry. Po, ti. Gjeta vas talel. Ani bre shëqër bre që i gjete vathë Jo, bre. më gëzu. O, u gëzu shumë tonë, jora, bidole, men, ha. Amen. Që? E kështu nëse s'bohen... Po, zotëri. i ka gjetë vath përdorsëm. Halil tash unë kam e veç me kompletu setin e vakve. Mos keni edhe qafure me abo kop një mas një mi kop, kështu me abo edhe për këtë një. Po, valla, mirë. Uj, kam zinxhirët e, e, e cukit edhe CD-s. Të rrinë mirë ata. Ja, Halil ata s'guzon kërkush me i prej kështu. Shuni shtar, se kam, jam, jam, jam të fol me njeri. Këta, kur, Po. nejse, kur, kur të dorës, ma Non, këta, shuj sot i fol nuk baba. nijen se lëshu, a keni muzikë? po, kemi E, edhe muzikë. E, E, ka. e lëshohet muzika s'nijen ka të honë më, atë langa, danga, langa, danga, langa, danga. Kështu, Po, Për no. vete e ka. qëtu 130 vetë që mbohen mu. Po, Qka nëse së mbohen? Kur që vina veç na, hajna që bapa. Unë, se bopi. A më ne bjen ti na i kanë tonën që mu këtu me ne. po, e sjellëm, pa problem, veç mu plotësu numrin. Veç numrin, a bëde. Hanive, e sjellëm, i mshojmë bime, bime, bime. I sjellëm, pa. Halil, Po, kanë për martuar. Mos na kqyri pak. Ja, i budolla. Qysh po të mi thjerë të njerëz të ujt pa njofti. Oj, zuj, po pej katuni tur. Desa të vinë ato këtu në Prizren. Pritojnë ty edhe s'ma A, a vinë. Prizrenina? Unë i thirri të mirë, unë i thirri ata shoqet e mia. A di Ata tut, aaa, që pas ka mu bo unë të denë, fyr. Hey, Po edhe shokët e shoqet po vika, që kena po vika bashkë. dojt me kënu me sharkia këtu. Ka, që pas ka mu bo këtu, shiti, deri, që të. Unë e për tut për durajeti për të me t'jua. Ani për le të vinë, se si që të quhet muzika, s'bohet nomi. O ti djol, Po, urna. kështu. O ti Orno. djali pa Pa martue, o ti djali pa martue, shit Halilin merë mue, shit Halilin Do të më kombinu me këta, se s'bohet në rështë, do të me kësy që shtu. A e kryt, a e kryt. Kështu, Hëpa! Po, urna, qëre në ti duhet të jem, unë e pi baj listën. Po, Tash pi pi shkruaj një listë kanë e kam pi thirri. Ti pritum atje vi ta dhon listën, edhe ti ngjej porët rak tak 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 se e ku mor një kredit. Ma jep mi kiki. Veç sa e mor, prit veç pak. E mora i kredit, krejt që tu pore du milion, veç për shpjecionit tem. Ta, mund ti keq. Nuk duhen që ka shumë për përrajnë. Ja për nështë po martuhet ke mot sheqer, Deri man. por se duar qëto, o lëmina po jena Man, rrejt. pon, po martuhet. Ta vizatoj një orë. Veç ta vizatoj një orë. Që ti djali? Po të shkruaj kimi ki baba. Sinqerisht solla po më pëlqej ka. Unë e nëse martuna për shumë. së dyti herë apet, unë qëtu kam. Dhe në sa punoni? Devol. Devol. Qyre ta. Ora 12, e pas më shet me tani. Ngëm. Qyre ti djalor. Edhe këtu është po. Veç pi shkruaj listën, unë e kanë e kam pi thirri. Po, po tjetër. Edhe tani me qatë listë, unë e vi tham që që kaq musafiri kam, që hon porët. Po. Pritum tash ti mund të Vjere, shoh. Po, këtu- pa tjetër, Ta që marrë mëne? një mirë po. O jo, prit. Hozur. Qyre tash. Duhet të më joj zemër. Shuj brem që me kue, mas po A di qysh, nuk po bojna kur gjo pa shku në del banjo. Prit. A di ta bëj bollin po. O po. Shuj prit, prit. A se, Halil? Po ti dhe baba, të nda fidje. Gëm. Se ke punit, unë atë këtu shtina kam ja e fare. Po të gjithë, që tu pja morëm për shpije, pa shëzu. Qka ftoa? Ngëm zuj. Ke, Halil. Ishtë kom qaj kamarieri, po dhe Halil. Ha, mos u bani, si vogël. Halil. Ha, mas pori po menoj me thirr, Shkruj të met njerë. prit, prit, mas pori po menoj me po, thirr ibadetën. O të met njerë, po le i badetën dhif, shanto, ho. Shkruj të met. Katër vllaznija, bes me gra. Shkruj. Shkruj katër vllaznija me gra, bohen tetë. Shkruj, zuj. Shkruj, shkruj. Po shkruan kimike. Ama se unë e shkruj. Shkruje. Tash. Katër vllaznija zojës me Katër gra. vllazni, vëllë, Vllesa. ozni, me gra. Tjetra. Barabart bojnë tetë. Për t'i thirri dojt e bobës. Ku po të qenë zotit e dojt e bobës? Thirri dojt e tu njëherë, oj lop, o budall. Po A sen? të ka thirrë ty, aj? Dojt, dojt e mesë më kanë thirrë, dojt e bobës më kanë thirrë. Tash, nashta, Ti shkruj veç dojt e bobës. Dojt e bobës po janë valloj, Halil, jetu bo Tre. keq. tre, tre, treve ju kanë dhe gratë. Ata veç ata tre s'bohet nomi. Dojt e Ja. bob. Bob. Thërë edhe babën. Tre. Thërë edhe babën. Mu ma thirrë Po, Ka qerimin, dek mua i lup. Se paske. budall. A ti thirri edhe Budall. motrat e mia. Ju. Hollët, a? Hollat pa hollat. Ju. Ata të dhjetë e ekra i. Po kur të lëshohet muzika, hajde holla e molle, kush del? Dal, ëne! A një të thirrëm vesh? Ej, Prit. Këto dila, hajde holla molla, jenë të zemiri del. Ngëm. Pe thirri veç hollën, ho- hollën, hollën tonë të madhe, veç motrën e madhe pe thirri. Hollën Se kur Xhamile? del që e kong bile del ajo. Ai halla Xhamile vjen me Ka fëmijë. çakon. Halla Xhamile vjen me fëmijë. Motra për vlla. Motra e Për ne plop. madhe. E, Halil, tash shkru ma mue Njo. e, qerimin. Qerimi, qerimi. Dhe qera? Me komplet familje. Pse me komplet? Veç Qashtu? me grulit je qerimi. Jo, jo, me komplet familjen. M- Qerimi me krejt. Po, barabart 20. Krejt. 21 se sa që ka lindë edhe një qikë. Po se besoj ato që e morëm, No, po hajde. no, na 21. Tash shkruje ibadetja me O, mos e thërë që ati badetin. me Hysnin le të vjen. No, është veç këta dy. Ibadetja me Hysnin, aha. Po, veç këta dy le të vinë. I ba... Në gjash shoferin, më sarra. Po po në gjatë shoferin thirre se Ja. për na lënë ka njëherë biletat pa pore. Me Hysnin. Thirre në gjatë shoferin. Qëta janë dy vetë. Në gjash shoferin me autobus në tjenë. Në gjo... Me krejt udhëtarët e autobusit. Me... Udhëtarët e autobusit. Me... U... Tor... E Në autobusit. gjati me udhëtar, so munen me konë në gjati me udhëtar. 32. Apo 32 të za autobus, ja? Me udhëtar krejt po. 30, 31 me në gjatin. Okej. Halil, 30 udhëtar plus në gjatin 31. Halil, thirre 32. 31 o Halil. 32 edhe kondukteri që i merr Pa, kohë. an, u, 32 po dash. Halil, 32, se edhe kondukteri. këqyre se mjeria është e vërtet që nuk mi ka jo porët kur më konë keq. A me thirrë edhe Është e Merin? vërtet, a mos ban pa thirr. Tezë Koritna, tezë me Meri. bo mos me thirr koritna. A gëzohet valla si zemikut. Po, a ka thirrë ty Mehria kur e ka feju djalin? Po jo, s'm ka thirr mjeria kur e ka E thirrë Mehrin kur e ka feju, që pe fejojmë tushin. E tash po presim kur ta Tushi, marton. tushi, marton. Ata që tash e Mehria kanë kom i mar- dorë. Kur kom i martu? Me dhjetin e Me kohë. dhjetin na e lom dorës me në tushit me të 14-in. Që na thirrë Mehria me të dhjetin, na e thirrë me të 14-in. Mehria kont kontestuse, pe tham që të. Kontestuse. Mehria 50-50. Qashtu leje. Na thirrë Mehria me të dhjetin, Ej, na e ka- thirrë me të 14-in. Mes na thirr mjeria me dhjetin, as na s'ta kena thirr ty me 14-in. Që të zemiri 50 veta mi prua. O budol, 50, as a vjen, as a nuk vjen. Aha. Se ti e lup. Ke, qëre, i kem thirrë katër vllaznit me, tre dojt bobës. Në motrën e madhe, qerimi me krejt, Ibadetja me Isnin, Nexhati me udhëtar të autobusit komplet 32. Tash shkruje Shurumeti edhe Rumudoni, veç këta dy. Me gra, Me gro le të vinë, veç me gro. Shure... Pa baldos, ka kish bo mirë me ardhë. Më shile gojën se ty ta... A, mërtësh. Po të mirë je tu ma bo vëlloj, unë kur ta kum gjetë nusën të mirë ma ban. Po be nëse ka hupa jo ti që ki gjetë nusën. Kotër, Katër vetë budol. me gra, po. Këta dy edhe dy bojnë kotër. Shkruje Gunia. Ja, Gunin se thirre, vëllaj. Be ma shkruje në. Jo, jo, e, e, Gunin se thirre, atë ani pi thirre edhe baldëskën. Në tortë Gunia, po jenë edhe baldëskën. Ju. E, vëllaj, as Gunia s'ta ka ka këtë dhamen që të mi cucë bëthën karrika ani. që ti grand event menu. Ani, okej. Nëse event menu kështë. Ka, ka. E, çka po bojnë atash? Kush o tjetër? Tash është prit, veç pak ta menoj. A pi thirrë dhe vllazni tu? Boll mund të jam të thirri, no. Ja, vlaznin e me thirre. Hajde. Thirre vlaznin e mi krejt. Ta. Krejt, Krejt, ha? krejt, krejt. Kalla blak janë i zëjnë më në E, vetë. jo, jo, No, ka dalë, ka dalë. krejt. Ka dalë, mos u No, gut. no, O, shumë. Bob, mos u gut një bre. A thoe qërimi me krejt, dajnë qërimi me 20 veta vjen, një do dojt, njësoj janë. Jo, s'janë njësoj lup. Veç Nuk daj- janë njëjtë. veç daj qërimi Dhe e qëri me o shtëpi tjetër, ata janë në shtëpi tjetër. Qërimi ai ko 14 dje më birë. Inshallah nuk harrën me morë edhe stërgjyshin. Qërimi 20, edhe gruja 21. A po do me thirrë krejt zoja? Po, po ty be Halil se... Vllaznia krejt, dojt, thuj krejt. Halil, masi pe pagujna bile duhet qatë pjotë që e qisin me hongër. E Zojs. Zojs. Shumë be do. Zujs. Sa janë? 8 me të pa qërimin, me ka një gru 16. Këta, ky i funit i ka 2 gra, 17 vetë. Qa është Halil? Po i zojnë në të njëherë. Tash prit ta menoj edhe kanë me thirë. 33, 35, 60 e 7, Fevzin! 71, 88, 88 vetë të qëtu i kena. Fevzin shkruje. Fevzia, ja, Fevzia ju, vallaj. Pse? Ti vjen era. No, është Pasha bre zotë, Halil. ti vjen era, Fevzia. Ai që no, të është bre ndojnë, Halil. Po po shkoj kena përdorës në polake. Vallaj, vjen era, Fevzis nuk muj. 88 vetë. Ej, e tash që ato shokët e mi, ukën, ukën shkruje. Çfarë më në pëdhin to? Hajt, pishkujnë. Ukën. Hajt, uka. Uka. Me femën ato që ma ka marrë mua atëherë. Ishin do mi prundorë së ma. Në djenë, e gjelozon, s'po kojme. Uka me femën. Atë femën që ma ka marrë mua atëherë. Ja, me femën, a. Deshmëro qeli. Për mi kokë, u rrëzova, era shtok, kur kuptova. Që tushi po martohet. Unë e mjera s'kam besu, që tushim len mu, edhe me tjetër u martu. E, zuj. Unë e ukën, A ti o thirri- hiq se du. A ti thirri edhe, edhe... Kush na ka met mëre? Pë, na ka met, na ka met, na ka met. Ma gjuni. E, ja, ma gjuni, ja. Ja, ja, ma gjuni, do të ma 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 gjuni, thirë. po s'vjen ma gjuni për këtë muhet, pej, pej Gjermanie, po Ani vjen i qënë djemt. I qënë djemt shkruje ma gjunin, do të më ma shkru atë ma gjunin. Ma gjuni... Ka në gjujsh, bre. Dy peshku. Ka në gjujsh. Ja, kotër, kotër, Halil, që vinë bile le të vinë me gro. Ma gjuni, ka në gjuni. Ma gjuni të gjun hunve. Halil, shkruje i sufi. I sufi me, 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 me thmi për thirrën bre na. Shkruje i sufi komplet familja. I sufi... Sa janë ma ata? A? Sa janë? Me... Janë, shumë janë. janë. Familje. Ka gjë shumë janë. 24, 24 marë. Ku bre 24? Një pa mesa, qysh ke qiko. Qysh, jo edhe dojtë i sufit për thirrën. Haxhin, Po që edhe haxhin. Haxhin të do të me i thirr. Sufi me familje, komplet. Janë dikun, 10 janë. ju mëre 15 Jo, janë. 10, 10 janë. 10, a? Se ata Haxhina, për thirrëm haxhin. Haxhin, haxhin. Haxhin shkruje veç me gru. Haxhina. Edhe për qatë gru s'ja duhet se ti qysh. Me gru. E, që shikon ajo bre? Haxhia me gru 2. Dë. Ej, ai ofër gunis që ka shpijën? Mm, Ofër gunis që ka shpijën njoni. Ani, shiko. Ja, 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 hiç se më larg gunis. Kamariera, so kamariera janë mërë kë? O, budall, kamarierat nuk do të mi shkru lop. A, mu s'më intereson. 4-5 kamariera, si kujt janë? 5 Hajt, kamariera. shkruj, hajt, s'ko gojle. Kamarierat. Tjetër, tjetër, Pesë tjetër. kamariera. Ej, unë me nuse. Tushi me nuse. Tushi Edhe na dy. me nuse. Se, prit një ti shkruj këta dë, dë. Dë, edhe në dë. Me zojen, se që kejt kem të thirë, unë e ti vetën s'kem të thirë. Halili me zoj. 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 Dë. Bo vëgjej se e kanë kaluar. 90 janë konë 100, 106, 110, 115. Tash Halil po menoj me thirr edhe... Ah, më e gjeta. Kan. Drej. Turin. Turi. Me grue. I shkollës. Me nxonsa. Me mësusa. Me mësusa. Wow. Mësusa dhe Gru. mësuse. Mësuse. O garant jere, Do me thonë, ajo bjondina që bukuroshe. ta bohen 15, 130 veta komplet. 130 veta. O kry, që ta këtiru. Që, i krytu. Ah. Që, katër vllaznim të me, me gra, bojnë tetë. Tre dojtë të bobës, motra e madhe, një, qerimi me krejt shpis 21 vetja. Ibadetja me hisnin 2, Nexhati me udhëtar të autobusave 32, Sheremeti Romodani me gra 4 vet, Vllaznia e Zujës me gra komplet edhe që ai që i ka marrë 2, 17, Uka me femën tushit 2, Maxhuni 4 vet, këta me djale me qik, Isufi me familjen e thërëm kejt 10 vet, Haxhia me gru 2, 5 kamariera, Tushi me nuse 2, Halili me zojen 2, edhe drejtori i shkollës me mësusa Valloj Halil ke bo keq që Fevzin se ke thirr, Sylën se ke thirr. Fevzi si vjen era, edhe me Sylën nuk flas. Bob. Se ma kanë ngulë me një motor këdrove. nuk e thirr. Refkin se ke thirr. Refkia unë si Syla, njëjtë, ata vllazën janë, si të thirre Sylën, duhet me thirre edhe Refkin. O Bob, qëta pesë kamariera. Valloj keq ke bo. Qëta pesë kamariera s'vinë. Vin, vin kamariera, se do të Tani të pojë lumja ku është. Lumën e thirrëm ditë grave. Haj, Lumën e thirrëm ditë grave, që unë e shkruaj këtë lumja në ditë grave. Me qikë vjen. Ditë grave Me qikë. me qik. Pik. Me qik pik. Po, ngam tash qik unë pik. porët i kam, po shkoj t'ja jep kamarierit. Shko Halil. Po t'ja jep tash për 130 vet, ai më kallzon sa po bëhet tek po bëhet. Edhe i sholla mirë se më teproj një 10 euro, ka të shkojna bile morëm në hamburger, e hop, Qi bopa be. anaj çipa. Hajde Halil po vi edhe unë Jo, mu. ti rri qëtu se unë vetë shkoj ja jepi porët atina, s'keni nevojë kërkush. Oj non. E, Apo vinë për qëta. Vin, vin, këta vin. Prema. Vin, vin njeri, vin, vin. Si t'ja qojnë aftesën Kena atyne edhe harrua vin. pet. He. Këngëtarin. Me krejt ato djemë, që im shkruan që me thënë, ba, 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 bu, be, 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 be. Qyqe. Hajde se ata i pagujna ekstra. Po. Ka, kanë kena me thirë me knuse. Po se dita është ta këqyri. Ma shumë valloj jam që ënë e kënoj, tush po nuk e di. Jo be non, çfarë ti ti duhet me duhet me nejt aty te mi prit musafirt edhe me knu. O bobe! Bobe! So baba, bobe! Nuk o baba. Tush, jam të menu... Nuk po di a me pri vollën, a mos me pri vollën. Ti ja? Po. Ja, ja, ti e para duhet më konon gjë. Për martosh djalin, s'ka aty. Po thua. Zoja e kryta. O, E Bob. kryta, Alela. Jo, se ki kry Bob, nga. E kryva. Kena harru këngëtarët me ata djem që im shërën të Ta tha e kena na muzikën. Para më hina por dhe mbonjë kish edhe pasyre. Po zotin. Tu valloj. Jo, mos shko se hajde se tani vjen e këshyr ma vonë. Ja, hajde, ty be po shko. Hajde apo çohem hecum. Ku? Që në tash po shkojna tushi Po, bobin. po, po, rrina se po i vani mirë. Hajde se vina me të 14-in. Hajde. Hajde. Çojmë. Kur i ka tërmajti Bob? 14 është mas 10. Mas bëjti? Edhe një, hajde tushi bobin. Merre çet. Moj, moj, moj tushi bobin. Mos e përzën e ju. Tash ta ma. Unë me gjithë. Filon se s'ka kuptim, s'ka kuptim. A të ka ditë ku të vina? Zuj, Se vjella. e ke vjellë pasha zot. Qysh më vjellë kjo më thirr. Hec, Halil. Hajde tushi bobit. Ku ku telefoni? Veç pak për Halil. Që tushi bobit, ai. Allo. Qysh jo për Bob? E po. Po? Po, ëne. Ëne jam. Po, për tushin, po, po, po. Po, që e bile ketëm, po, po, qysh jena marrë vesh, po, kesh e këqyra restaurantin një, po, e rezervova. Po, Jo. Me qik. Pse? Ndi brova me qikë edhe pikë. Mos më thuj, kur e paska bo? Mos ja vaj menen, mos ja menen. Jua. U vendosa? Ajo zoj. Që tu ardhë me pi kafe te une? O pasha zotin të kallëzoj. Hajt se të kallëzoj. Hajt, hajt. Halil. Ha. Ha. Hajt be zoj po tani në fart. Hajt. Halil. Kush idhnuhet që se kum thirr, le të idhnuhet. Unë e paret atij Aronit ja dhash. Mos ma nin për kurgjo, hiç. Halil, a më don. Qysh due, oj ljup. Due A më rreh. Pej tushi dej në komoran. A më rreh. Të rrehi kur të lypsh. Po për shembull s'jam tu e lyp. Ja, e, kur s'je tu e lyp s'të rrehi. A kur je tu e lyp të rrehi, be po të baj. Kama vogël këtë kemi Po marrë. kish kelma. Halil sa pore me mi jep më ta jop një lajm të keq. Qysh me t'jep pore me m'jep lajm të keq, oj ljup. A, po, pas ka dekën e kushtë e doj. Sa u dek në kush, a që u dek në Kjo kush? lajm i mirë. Ngëm, Jo, kjo ngëm. lajm i mirë. Nëse u dek në kush, anej ka ona jote, kallzëm, të fshi këtë në listë, e të shti tjetër kanë se porët mos m'i kthen ai. Jo, këtë listë që bëma une e fshi Porët kush, m'i kthen, kush moj. ko me mungu e fshi une, e fshi, e fshi, e fshi, Mihrin 50-50 li. e Tushi me nuse. fshi, veç tushi vjen vetë. E, Se nusja s'po vjen. S'po vjen se u idhnu. Po s'po idhnu. Kush u idhnu më? Se më në fshive veç, veç tushi vet. Ani ama kimi kënë të bëj veç një, pro. Në le të, të, të bëj veç një. O, o, bo. Si ka ka tushi vet. E për kam po bëhet çka dorë. Për të këshin. Qysh, nusja s'po vjen unë e shkruva veç një tash. Çka ndodhi? Noldu. Noldu. Halilim. O, bana çağırdı. Ben... O, bana çağırdı. Po? Ben açtım telefonu. Konuştum. Biliyor musun ne dedi? Kthe në shqip, kthe në shqip, hajde di drunin. Çal, çal, hajde për kthem atash me titra. Halil, Ha. ajo më thirri, unë ja qela telefonin, edhe hajde këqyre që më tha. Ha. Halil nusja kish po tushin këtu në qytet edhe s'pi, s'pi pëlqe. Edhe tha ju. Qysh ju? Ju tha. Jam atje. Pare t'ja dhash në këtina. Por t'ja dhe, jo dhe tash. Se me bo, bo, Hajde, Halil se ke bo mirë Qysh be pse po ti. kundi Zoti s'hup kurr. Ty faleminderit shumë se Zoti s'hup kurr. E o babe, pse po pse po po gutesh mja më porët? Halilim ne oldu? İyi misin? Im, im. Gerçekten. Gerçi. No! Qëta është une, pa e gjithë një grua me thirë, krejt që ta nuk e lo. Unë e dorës me mi mbojt, po! Dorës me mi mbojt, po! E me ka në budall! Po, po! E më, ku, ku, se ti ki ti ki fajt, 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 se nuk e ki gjithë, se nuk e ki gjithë, po shka, se nuk po bash një zote për me gjithë një Da. Halil! Tushe! Vallaj, tush. Halil!